Republikanët e Vermont, Washington DC e dashën Nikki Haley si presidente të SBA-s. Por gara e super të martës në cilën doli fituse vetëm në një shtet, e zmbrapsi kandidatën e vetme grua të nominimit presidencial, e cila vendosi të tërhiqet. Haley, e cila rriti të mposht 14 kandidatet e tjerë burra, nuk ja doli edhe me Donald Trump. Ky, por edhe Joe Biden, vazhdojnë t'jen kandidatët më të pëlqyer për president për republikanët e demokratët. Të dy triumfuan në Kaliforni, Texas, Alabama, Colorado, Maine, Oklahoma, Virginia, Karolinën e Veriut, Tennessee, Arkansas, Minnesota dhe Massachusetts. Ky rezultat gëzoi te mase Donald Trump, që synon të rikthehet edhe njëherë në shtëpinë e bardhë. Ata e quajnë një super e martë për një arsye. Kjo është njëra nga ato të mëdhatë. Ndërkaq Biden po ashtu fitoi garën në mesin e demokratëve edhe në Utah, Vermont dhe Iowa. Megjithatë, presidentin aktual nuk e votuan në Samoan Amerikane, ku fitoi një kandidat demokrat tjetër për nominim presidencial jo shumë i njohur për masën. Jason Palmer ishte befasia këtij territori të vogël të SBA-ve, kur mori 50% të votave, derisa Biden arriti 40% të tjera.